Shqiptarët e kanë marrë vendimin e tyre solemn dhe nuk do të lejojnë që Edi Rama me korrupsionin e tij skizofrenik të prodhoi vetëm mjerim dhe shpopullim, duke vjedhur taksat dhe pasuritë kombëtare për të mbajtur në këmbë këtë regjim të kalbur nga hajduturia dhe krimi, siç u faktua dhe me aferën e zezë shtetërore me Gonigal që ka tronditur Shtetet e Bashkuara, por edhe të dyja anët e Atlantikut. Revolta popullore është me vendosur se kur dhe nuk do ndalet deri në largimin përfundimtar të Edi Ramës, i cili kërkon të asgjësoj tani edhe kuvendin, sepse kërkon të shuaj llogaridhënien, pluralizmin dhe opozitën, e cila përfaqëson vullnetin e 750.000 qytetarëve të certifikuar në zgjedhjet e fundit të vjedhura nga Edi Rama në 25 prill. Bllokimi mafioz i gjithë projektligjeve të opozitës në parlament, i komisioneve hetimore, i interpelancët kërkuar nga opozita, i heqjes edhe të së drejtës së fjalës, i blokimit edhe fizik të deputetëve për të hyrë në shtëpinë e tyre në kuvendin e Shqipërisë, i largimit nga Këshilli Integrimit të Evropian të deputetëve të caktuar, i përjashtimit të forcave politike nga procesi Integrimit Evropian, i blokimit informacionit që deputetët i kërkojnë qeverisë, janë krime të vërteta ndaj kuvendit dhe parlamentarizmit, i cili kur s'do të jetë një zyrë notariale për korrupsionin e kryeministrit në largim. Prandaj nesër në orën 10 të gjithë së bashku në protestë përpara kuvendit në mbrojtje me çdo çmim të Republikës Parlamentare. Dhe së fundi, sikurse mund ta keni ndjekur edhe nga mediat, qeveria e skandaleve, e korrupsionit edhe e krimit sigurisht që vendosi edhe një rekord të ri, ku sipas lajmeve më të fundit, ja ku e kemi vendin ton, në krye të listës së vendeve të cilat duhen mbajtur në monitorim për çështje fiskale. Pra është një rikthim i monitorimit që është vendosur nga vendet antare të Bashkimit Evropian. Në këtë listë nga kontinenti ynë është vetëm Turqia, që dihet që ka problemet e saj me Bashkimin Evropian, dhe sigurisht është një listë me Shqipërinë edhe me Vietnamin në fund. Ky është procesi integrimit të Evropian dhe këto janë edhe përgjigjet që merr Edi Rama për zhytjen e vendit, të shtetit dhe të ekonomisë në rrugën e paligjshmërisë, në rrugën e mungesës transparencës, në rrugën e informalitetit, në rrugën e pastrimit të parave dhe në rrugën e vetë shpopullimit të Shqipërisë. Erneta Shevroja, televizion.